Shpisë qysh janë? Mirë krejt janë, të kam bo të fala krejt. A ka be një zgjidhje, qysh me ja bo, qysh me dalë sa ma shpejt për këto? S'po muj. Mënyra e vetme dhe zgjidhja e vetme është me pru Dullën ti këtu edhe ti me dalë. E qysh me pru Dullën? Po ti, a po thu që ai është kryetar, e ti ja ke marrë veç nënshkrimet edhe vulat. Po de, kurgjo në më tem s'kom shkrujt unë. E po ti dush me thonë ai të ka shti ty me zor, tani ato e shtin këto ty të lirojnë. Ja, s'bon. S'muj me ja bo Dullës unë. Duhesh m'ja bo, se ti kur delsh, ti ja bën një zgjidhje dyqysh, munesh me nxjerr Dullën tani masanej nuk e len ti këtu. E ai s'munet me bo zgjidhje për me të nxjerr ty jashtë. Ja, ja, ja. S'muj. Ai edhe i martum është, edhe i dhimshëm është baj. S'muj me e pa unë Dullën tu vujt. E po masi s'po don, maje dënimin pra. Mirë be ti, a je avokate? Po. E po bon naj sen. Unë avokate jam. Po une gjithmonë një anë të kundërt duhet me lon faj. E përveç Dullës nuk kena kon me lon faj tjetër. E me thonë emër ose emra tjerë, a më nimojnë mu për me dalë për këto, e masanej pse mirë veç me gjyqe se kam problem. E cilët njerëz, cilët emra? Që, Tahirin një, ai në komunë vërsa kon, ky qysh në kohë të komunizmit edhe shpion bile. Masnej tri nëse don Xifin e kam. Xifi, është ashtu për momentin nuk është këtu, edhe Xifin gjithmonë mushterit ai m'i ka gjetë. Kur unë i parë s'kom dalë mu taku me njerëz. Me qëllim unë e kum lon atë gjithë i pari, se i kum menu në këto sene që një ditë mu i marrë këtu. E pra direkt Xifi prapë e hajka. Edhe i ri është, edhe për momentin gurbet është. Nëse më nimon për me më liru, lirona, unë e mirrna me gjyq, ditën që të kthehet Xifi, e bin këtu, e ma qatë dënim edhe hajt. E po qashtu kallxo ti e paske menu mirë këtë punë, do me thonë me mençuri, se paske përly veten direkt. Gjithmonë unë Xifin e kom lon të parë. Ai, e parën herë u ka taku me njerëz, pak a shumë ka fol, e masnej unë jam taku kështu privat. Ja, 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 ja. Gjithë e kom përdor Xifin si ma shumë. Unë për veti e pash që jam be. A be bab, shaki çka e ma kryet në post? Njonin krah ma kanë pre. A, pre nisën e kia? Po bre biri jem. Për ata shpia te poshtë ka me shku. Rri be bab. Rri rahat. Që unë kam me shku e kam me majtë burgin e nisit. Krejt sene për me veti kam i marrë. Jo, biri jem, jo. Gabon babës, ti i martum. Po rri be bab. Unë s'njof as gruje kur bon fjalë për vllavin tem. Pa jetën me kam për mu be. Unë ai në burg, Të përjetu unë ka kam u kënaq, po jo be babë se s'rri unë. Abdullah! He, Tahir! Nuk e di se çfarë gjem kam une. He, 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 he. Që kjo Tahiri ka me plas, se gjem t'i kam grusht. O, dull! O. Qa ka ke përmledhë, mek? O. Ashtë temë serioze, s'guxoj me të kallzu. Po, hajde më se ti e di që unë mik të kom. Kallzom ku je tu shku, si për të mirë, si për të keq. Unë me ty jam, dullo. Për çfarë dush rasti? Ja, be, fora i kiti, veç sa me marrë vesh e nisin n'burg. Ah, pse nisi në burg koka? Pse, s'e di ti a? Jo, unë pak a shumë e murra vesh. A ditë që tha atje ka shku në gurbet, ja nik një, po bona kështë s'pe marrë vesh. Ku është? Në burg a. Po unë nuk jam si ti me lon vllavin në burg. Unë shtaj kam me shku edhe kam me nxjerr këtë fajin, unë kam me marrë për mi veti. Mo, mo, dull vllot, po qa se si jeti për aty, dullo. Pa vlla, pa ve se burgi për burra, së dost. O, dull, mo vllovi jem se nuk e di ti, sa keq është aty? Pa çfarë keqe, që me një sopë, që aty, që aty, rrene, kur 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 gjo hiq. O, dull, nuk o ve si të shtin me një sopë, po të qojnë me, na, me naj podroma, naj sen t'i lëshojnë mit. O, mos mi përmen mi, nëse tollësum i kam. Po, çka po të thomë ve dullun e? Ngom ti mu se ti nuk je për atje, dull. Hajde ma, go. A, ba, kur dale nisi, ti kallzoj që unë jam nisë për me majtë burgin atina. Sa e mu s'më beso. Po be dull mos tanin, po me thonë që jena konë bashkë me dullën të burgi. Po se pranun se s'patëm fakte. E, qysh dush ti valla banja, veç kallzoj, mos më len loq. O atë kryne e ki o dull. Po shkoj në këqejtorja, e të nej pak gjatë, ta hupi vaktin, mos marrë vesh baba. A ti, mos kallzoj që më ke pa hiq. O dull, ti dhe që të kam mik për qefi, mos tanin ty. He, vanov pak se Po, po, hajde, larg është atje. shihmi. Djem zgana kisha pa, bre. Po se kisha ditë, bone, bile, bile kam fol fjalë që se meritoj. Tu hinë gjuna. O, ty do të me të ardhë marre. Marre të me të ardhë qaq vjetë sa i ki. Mshele ti, a u kuptum? Me di se të di djemt, i rrinë burg. Unë bile krenona, se s'kam djem lingura, po kam djem burra. O, ti me kon babë hakikat, nuk i kishe lënë djemt e tu me punu të lifar pune. Çfarë pune kanë punu djemt e mi? E, tu i nimu njerëzve, a? Marre do të me ta. O, mu më ka lidh dashnia e dullës, se sa për ty, hije s'ma kishe po ti këtu. Mos të pafsha, kur mos të pafsha. Fëmi pa edukat. Ty. O, se jo me fakultet më ketë. E, më shëlegojnë shë po tha. Më shëlegojnë se valla shti dulla nuk ashtë. Djegin shpulla. Dije këta. E, more zot, isholla se pranujnë. Ai tjetri le të kolbët në burg. U hajde dull. O, Dritan, që E që, më qene qetorën. Qetor? Pa. Pse me tonë, je ba ti si Tahiri dhe ke këto qele, mshele, mshele, qele, shka bo, që Nga. Unë nuk jam Tahir. Mos e nejna të burgjave, a more vesh? Po, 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 e më tonën, më shele pak, bërëm një 15 minuta që ti. Kallzom ti se po më marakëm, pse, mshi. A më s'ki ti ka të mëjnë? Ja, ja, ku ku me që, O, jam të mshej për shtetë, se shteta të më lipë. të mshi. Pa. Tu në stacioni mrapë që thonë këto, mu po sen, të. E, le, le, shkoj minutat më të tona, qele, mshele, qele, mshele, le. E po që shtu, apo do me pine, najse, çaj, apo Jo, jo, do? jo, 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 s'du. E, mi me të të vejte, burgët a janë ma mirë këtu, a, në Gjermani. Natyrisht në Gjermani. E, e për shembull, me i vejt ato në, a ban me, me, sh- me majt burgin në Gjermani, a mundet të qashtë me bo me të me Ja, ja, dull, jo, për shqiptarët, atje kur të bojnë, dënem, shumicën i ekstradojnë i bin këto me majtë burgin, ben ligj. Ma, ma e sa ashtu Dritan, shkova ka shtëpia unë. Pse ka ke të shku, dull? O, kesh të shku ka burgi, po, s'më pranu. Të tani vogël, e, për çka? Po jo be për ata, jo be. Po më thanë, Badjava që kjo, dush me bo dhe një vrasë, diçka, e që jam tu menu, që m'ja bo dikujna me mit me shku në burg. Dulla monit kot kam jaran, mos e merr vetin qofë, ma kujdes Dulla. A ve sa ti të të mas që ishe kanë shkova në shpi unë. Ku e të shku? Hajde se po vij edhe unë se i kam do punë. Hajde. Ku, ku hupi, ku shkoj me i pisi, ha? Po, po, ish çu në pes para sabahit. Mu nisë na thonë, na foka e posh. E dola e përcjella se thash pe hon qentë për udhë na i kon bo me gaz me katon. Po pse se la, se la ta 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 shkahnin qentë, ta, ta bëjnë rezil. Po bo, unë e kisha lon me hongë qenë se ty be e lyp. Po thësha katuni thujnë e kanë përzon pes sabohit e na bën rezil na bën. Po aj, aj nuk shkelët është. Pisi, sa isha tu janë nesë punën me advokatën t'ja bëjsh. Pa lebe bo, Mos ban hajgare me nipin tan. Pa ku është avokatja për ta, po është zot? Ti e di çfarë është ky nipi yt? Sa më et mo? E pse? Pse? Çka ka djali? Zaif është. Ma faqet e kuqe i ka si mo. Po se ajo ka cilët pas kam ja nuk faqet atina. Pa leja la ile bo. E këta këshit si i kanë punë. Më duket janë shku diçka s'bëjnë za hiq. Vallaj se di bo, veç me nisin janë të pështjell diçka këta. Ma bre, të një biznis, ha? Lumin diçka. Po jo be bo, çfarë biznisi, Allah ile, po e kanë mshel e nisin. Si be e kanë mshel, e pse s'më keni kallzu mua? Me sha me të kallzu, o bo, Pse mos po do me nxjerr prej burgit e po mundesh a? Iha. Ka, ka me e pështu prej burgit. Për mu edhe 10 vjetë tjera ja kështë rëti. Ku, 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 ku. Këshyre mërë kjo avokatja. Ku, gjatë dokumenta i paska. To është mira bank të njëtë nërës. Ishalla këtë ka një ka një të rani qënë. Se e lypin këta hash kanë dallavergjit që kanë këta. Tuk, ullë mos ta prifshin këta. A dola nuk hinë atë ja? Pse be bab, s'kallzove që jam mshel? Pse çka u bo? Mëse, mëse ka bo vaki diçka e nisit, helbet. Po mshel ishtë. Po po dhe ne e dim se mshel është. E pse s'më kallzove që jam mshel e munove deri atje shkova? O budall. Na krejt e kemi di se mshel është. Po pse be bab s'kallzove se deri në 4 punon ajo. E deri atje u munova. Kush mërë deri në 4 punon? Po burgi dhe për pak se nuk u mrinje edhe u mshel. Qysh more burgi mshel? Po dhe, shkova në deri atje. Dhe që atë hija, dhe më thanë, falema deri në 4 punojna. Kok, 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 kok. Ja, edhe që të e nita. Shka në do, s'është kismet. E la shkejtë, u ftofa mo. Qysh bre u ftofa? Mirë bela vezor një herë. Po mi be do, keshin zë, shkova. Po se u ftova se e menova, me shku atje, me mshele me mua, e nisi nuk e shlën, ti jetë pa gjem. E kështu që u ktheva prapë. Ty ti pas ka shni dikush të utët. E ku, ku shëllë Ja, ja, kërkush, kërkush. Po po shifët, u dhif zhbeje. Menën të gruja ki, bre. He be bab. Veç ajo ma do të mirën, se me do për tia. Mirë bile që më teke bile që ta gëzoj pak mrajna. E, veç baloshi, bre. Dull, a nuk shkova? Po, çfarë të shkumi, ve valla, ilet ja. Unë veç desha mu kallzu që demek e du vllavin tënd shumë edhe shkova qështu. A, a, ta bërë me si, bile, O, ti, sokol, bre, që ma ndreq jetën gjithë. O, na fak jeti këto. Se në këtë rast, unë e bumeve kisha gjujtë burgit, Veç prenisin, po, na fak se ti më qetëson. Po të kom kallzu be Dull që unë jam diazeponi yt. Nëse edhe ti ishash merr me të mirë, para këtyre demek e mërzitshme pse s'm kanë pranu. Una? Kurrë hiç. Le ta din që du me të pas gjithë afër vetit, e ju nëpër burgje. Po be, kush e menja be qashtu veç pak. Hiç be hiç. Edhe po shkoj ta mjeli lopën, se kam me ta maru do kajmakçin, që s'ke shku në burg. Po ja be le mos e më nashash. Rri bre ti, unë vetë po kam qef. Shire be. O zëve kështu që më ke falë. Atat, që me vëvën, e di, shka të qanë jakë dikuni, e mere një sokë, që kënë kanura pak se që nashtë. Se be baba, a ish i smut shumë a? Ja, nuk a i smut shumë, po ati ja kanë mshil djalin. Po rre be bab se ata e dinë që na s'e dina. A, që për dhoni, ne, ne pi katunarve e morëm vesht, këtë katuni e dishin sa mshil. Pa rre be bab se ti ma shumë do me m'plas mu se Nurën shpeshherë. Edhe ti, edhe Nurën, isha tha i tha t'ju del. O bab, ma paç hatrin pak, posh iskën mos shko, se veç telashe m'çel mue. Ah, dhe ish bre, pasi s'më ngajte bile pak, uff. Po po çka po do ma shumë o bab, krejt dyrt m'i ke mshel, ka të shkoj, krejt dyrt mshel i kam prej teje. Po, po, po bono i zoti, e cili dihet, i nëpër kapexhika. Dolo, nga babës. Pa e nisim kurgjo puna. Duhet kauci me lanë krejt mallin, shpijën, kauci, për me nxjerrë nisin. Kina sa duhet me kauci? Çfarë kaci e bre, budall bre, kaci. Kauci! Duhet me lanë mallin, shpijën, që me nxjerrë nisin. A, s'i di valla që shkë këto puna. E, Eli? E, Eli. More malli, jo, për cek, njeri. Py. A, ashtu, çka dush ban? Veç, te Eli mos u prekni. Duhet me kallzu advokatës këtë muhabet, edhe me nënshkrujt, edhe me lishu djalin. E, çka si ta shtërhet? Çka? Qysh more? Shka edhe një shka po ti. Qysh i pshështë që sëjnë për prenisin, edhe shti shka, shka me lishu. Po, po, mund të përcej mërzia. Burgi për burra është. O majmun, unë ma shumë u mërzita kur të pash ty tu u mërzit. Se e nisi, thojshe, atja tu u mërzit. A, po një me. E unë nuk i maj men më çka ka ndodhë edhe çka të ndodhë. A, inshallah, ma shpejt e lëshojnë. E një të plase Tahiri. Djalin tonë e shlun, e djali i Tahirit hala tu derdh nëpër burgje. O, bo, një me, ata rejbe nipin e vetën, e? Pse atë ka sha, ku është? Jo, be, jo që shka po, veç për inat Tahirit. Se e deke shumë, e, samqe, samqe, ka shkoj kjo. Le be birë. Ha, kemi punë ma të rëndësishme se ajo. He, dhe kështë gjynah u këput, be. Po bre, pse ka ardhë kjo avokatja, kjo jo t'jo u mi të punu, zare ta plasë. E kom dit që këto kam ma kam. E, Driton, këtu ti, ha? U hort, u kënaqe që S'pe lëshon venin. Avokatja, një krah letra. U e ta merr mene krejt, krejt zyrën e Dullës e kish marrë me veti. O, Driton, pa çka dojnë bre le të bojnë. Tamam puna në me gajlet e tyne mu marrë. Pa le se i kam gajlet e mija, po... Një me kështu deshta me të vetë, këtë ditë, e nisin mos e ke po. Pse, s'e din ti, e? Po, be, në gurbet më thanë që është, edhe pse ai ty be, kurrë s'e ka përmen gurbetin. E, partizan, ka janë këta, ta kollin. Sa diti Naj sen ma shumë? Jo, jo. Avokatja më tha, më tha mos me ditën. Ty be Driton, ti e din edhe të ka thonë që mos me dita? Po be, atë, le, le, atë ma betë, po, ku të shku, shetë më? Pa e, po nisa be shkova dhe në sheher, po, sa me të dhe atje me shku, pi sa njerin që që s'ki qef me po, si të dalsh aty, No, vëllai. Kejt aty pare. Po bojnë asi syza të zeza. Dhe veç kalak, kishe bosh, kishe s'peshe. Qështu ja bëj shallë? Driton, ti mirë e ki. Amo, na jem familje që ndesh e dashtëm, ndesh s'e dashtëm, gjithë i respektojmë njerëz. Po, po, jo një one, jo një mirë, vëlla. Driton, Hica unë bese e kum lonë bobën vete, bohet marak mu vanu shumë. Po, ej, qatë parë cirkusin me qatë nipin, a aty a ka shkua? Atë nipin, jo, hic, e përcjella bile e çova deri në sheher se ti e din qysh është ai. Zaraxhi. Hajde për të mirë. Ej, hajde, Artën, selam për të tajër. Shkas një të tajër. Hajde, hec bënu gati edhe me shku. Çu. A e ke siguru punën mirë ajo? Hajde more se s'është hera e parë sa njerëz t'i kom nxjerrë me të çu. A e din shpisë që jam tu liru ajo? Jo, ata menojshin për me lënë kaucionin në shtet e tani për me të nxjerrë ty. Pash zotin kush ma shumë, kush menojke ma shumë? Baba yt ma s'shumti ka menu për ty. Edhe ma s'shumti o mërzit ai. Dulla? Po edhe Dulla po s'është që të ka përkrah edhe shumë. Veç sa të shkoj n'sheher be, pa ja ble një por sëmotka ku janë ma të mira s'kam me lon. Ani hajde, hajde ma shpejt se duhet m'i mush dokumentat edhe teshat e krejt çka i ki. S'm ke mu ble naj tesh t're ta veshi tu shku n'atonë? Po si na tu shku bre n'dasëm n'shpi jena tu shku po çu hajde merri teshat e çka i ki ato krejt. Valla be, me bo, me, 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 me t'ja rru këto të mira ty s'di çka më gjen mua. Po valla po. Ti lyp shpërblim, ti duhet me shpërblim bone për çka je tu bo për mu. Hajde bre hajde veç shnosh t'jem hajde. Dull, çka ki, pse je mërzit? O, jo be, s'jam i mërzit po, s'jam disponim deshe. E çka i bje kjo? Kjo i be pa qef, qashtu diçka. Do me thonë i bjen i mërzitshëm. Hajde që, hajde, i mërzitshëm, hajde. E për ka një i mërzitshëm? Për avokatën, a? Po kush tha be, po zotë, nishtoj. S'ko nevojë hiç kërkush me më thonë. Ani be e mbajshe, kishe veç mu më dalë. Marre duhet me t'ardhë. E, kurgjo more s'kam me avokatën, le me me gajlet e mija, po zotin. Çfarë gajle be mundesh mi pas ti? Veç me e vujt për avokatën edhe me dasht avokatën. Marre do me t'ardhë se jam tu bone për ty. Oj ti. Leme me këto gajlet e mija se men që tërkuni si kam për për te vllai jem, që jam n'burg. Për ata jam tu mërzit, çka tu bo? Hi, ani farrene. Po ti me sy s'dojshe me pa vllavin tem. Tash kishe po mërzitesh, a? Po mirë be, po unë vlla be kam, i mirë i keq vlla kam, po s'e kam be dushman. Amo bash qëto s'jam tu të besu hiç. Amo ti më njeh mirë, këqyre m'sy, më njeh shumë mirë. Kështu që nuk e la pa zbulu qët sen, dije. E, a po më le rahat dhe boll gajlet e mia i kam edhe në që xhelozinë tone pa lidhje të bo. Boll më lem rahat. Çka je tu bo, bo me këtë sen, çka je pik? Çka do mi nxjerr syta? Diçka mos... Hajde me pas fëmijët njeri jav ndreq me lujt. Pa hajt mos më shulla shumë te. Aja! Aja, vrajte, ve! Eli! Po çka bone bo dura të thot? O, ku shumë roku bre. O, ku pet kresë më kanë ra me kuro. O, o a ti dullën, a dull aty? O, s'e di bre kush, veç më kanë tërbollu. O. Ejni be, vrajti vllavi jot be, o e be po vdekje me si be. Abdullah! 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 İbrahim abi? Ne İbrahim abi ben ben Enis. Sibel Hanım? O, paska bo vaki naj sen be. Abdullah! Dulo! Qysh mi dhobe? Nëse ka të fikë prej gëzimit, ha? Çfarë të fikë me qysh të e gjeta kur erdha çka ka djali? Allah, oh, djali jam, oh, ku, Ferdi baba? ku, ku pas ka lujt djali jam? Valla pas ka lujt. Çka ka dulla? E kemi të vetin, a? Ebru Hanım? Kapne be, kapne be, tash tina mrejna se se gjëna me lon këtu. Jo, valla unë s'muj prej brukit. Valla s'muj unë. Hajde, hajde, hajde. Gjithë Kapne, kapne varë. që, hajde, hajde. Po shka i bone o bo? A e pove mër shka i bone, po fëmija mër e se bojnë ata. A je mër të po vetin shka i të bon? Nuk deshta, nuk deshta jo. Edhe mos më vajto ma atë pisaj. Po qysh me bob nuk deshta? Qysh pa dashje në kop kres me rrok njerin, ku ke po ti? Po ato i krek taksirati, çka të bëjmë unë, ha? Po mirë be bob, po, po ti pse mu mirë me ato sene? Edhe pse po rënë s'kom dasht me rrok dullën? Pse? Pse të roki dullën? Po, taksiratin e ka pas. Unë ja të Terezita një pullës, që e kështë pas taksirat dulla. Po, po bile tri ditë be bob lem, pa fesat me këtë të nurës. Pa për ditën e dëna me shku mi u kërku fali atyne. Pse të lipi falje? S'ka falje këtu. A, bo, se dhe mu më kanë rok. Shko thuj, pse të ma rok një babën me gurë? Qka? Po edhe një memet pas rok, kur nuk shkoj? Kur nuk shkoj mi bon fajtor ata? Tu, ja si këtë qoftë. Ja kësi jam në urajtën për më duket. Ha? Ja urajtën. A thua urajtën a ju? Po e me thonë drejtën. Që 50 epizoda goti. Po vritën sot, po vritën nisë. Po i ty be dhe së kon keq. Kish mi rejnë që aty ndek. Kish mi baj gore. Na kish do një nejë. O babe. O, jam të pa andra, be. Çfarë andra, djali jam? Oh, të paskën përvlu, bre, djali jam. A, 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 qa. Po, jam, jam të pas sigur e nisin e kam për mi krye. Po, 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 e nisi për me krye baba, ka ardhën, a shlue. E mu dull, si të më po? Ku, ku, ku që më që kjo? Dull. Gruja jote o dull Eli, dulla. Shire baba mirë? A, kjo? Mos t'i vese varrit. Kadal, kadal. Po, po, nuk e vesh mikume, ma, ma e mirë më duke. E tash s'po të pëlqej, a? Po, ve. Boll bre ma. Djali të hek shpirt, ti s'po të pëlqej. Dullo. Qysh ndodhi be vëlla rasti? Kush ta boni? Pse kanë? Kush të plagosi djali jem? A, se di. Veç, sa dola tang tërë, mi shkimën dritat. A thu plumb o kon be? A një të krisme? Kur të solimun djali jem? Jo bre s'pat krisme, mu konë e këshminina. Edhe unë be të ardhë, s'nita ku një çfarë të krisme? Po, se di veç pi havaje. Po, a ti shon dikan? Se di, unë i vacër e për kësi punë. O, ku, ku, pas ka livri duli. Hiq mos e ba merak se kina me rregullu këtë punë, Dullo. Po, djali. Cilën punë? Kina me t'i ble lojnat. Ha, bre, djali jem, se më la mu gëzu për Enisin që e merë, bre. A një ko ka bo si i brem të atë lisesi. Pse? Ku e nisi? O Artën! Artën! Hajde, hajde Dritan. Sa qiti ulla këni? Që këtë të be? Kush, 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 kush o i vrajtun? Jo, më kërkush këtë mirë jena. Mirë. Baba, qysh a baba? Baba mirë, mrena është. E pas kam vra Dullën. E i gjenojmë. Te kur më mush me mena më më me këtë vrasje, me këtë... Haj, gjenoj, Eu, Bob, eu, sha paske e bu e paske morë në qofë djallin e ri. A u bone rahat? A u bone rahat tash? Qysh mër po ta bon ftyra djalin e ri me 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 myt. Eh, kanë e kum myt une, se se s'un po të duroj ma. Je bo si me pas hi djalin urës mrena. Po e ke myt në ven, paska dek Dulla. Ma bre, pa se kum pas me gjithi men, unë e të qitë mas për një pugle. More ka dek, ka dek djali pej dorës tone. Zoti n'xhenet e qoftë. Shehit ka shku. Se pa faj ka shku. Posh zotin bob a pa ta bon ftyra hala hajgare me bo a. E çka të bëj? Dal ta pranoj se unë e kom vra. Jo jo, kurrë s'e bëj këtë punë. O unë kom me dal me kallzu se plasa mo, plasa, s'po muj! Plas bre majmun. Ma shiko shif. A e din se unë e kom bo ajo e t'ja bëj çaren vetes diçka. Mos e qebe non stop.